Ik se ke pi shumë. Dhe se ka pi shumë, do të shkoj atje. Sot ky kuvend mblidhet për të ratifikuar një akt të vullnetit mirë, të cilin Shqipërisë në radhë parë kësaj shumice qeverisëse në emër të këtij vendi dhe sigurisht krejt kuvendit kur dhe nëse është e mundur, i takon ta bëjë sa herë vjen në tryezë tema e paqes, çdo mundësi për të kontribuar për paqen. Ne, shumica kuvendore e Shqipërisë, për 3 mandate të plota me radhë, e kemi bërë zëdhënësin dhe punëtorin e paqes në këtë rajon të trazuar, edhe kur kjo është dukur, e madje edhe është komentuar, deri edhe si tradhti. Një etiket që në fakt është një provë vendimtare e paqedashjes për shumë kënd që ka punuar për paqen në historinë e kësaj bote. Ne e kemi quar Shqipërinë e përkushtuar për paqen deri dhe në krye të OSBE-s, apo në tryezën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku kemi nderuar flamurin dhe kombin shqiptar. Një dekadë më parë, ky vend ishte një ishull që dilte në radarin e botës vetëm për lajme të këqija, dhe shqiptarët në botë shiheshin si përfaqësuesit e atij ishulli, të mveshur me tërë të zezat nga mediat e botës, një pjesë të vërteta dhe një pjesë gënjeshtra me bisht. Sot ai ishull ku numëroheshin si turist edhe deputet të kuvendit, edhe vetë kryeministri sa herë kthehej nga jashtëtit, është një Shqipëri tjetër, destinacioni 12 milion turistëve, me aeroportin me rritjen më të lartë të numrit pasagjerëve në Europë dhe për të disatin vit i parin rajon, duke i lënë në vend të dytë Beogradin, krye aeroportin historik të Ballkanit Perëndimor. Kjo Shqipëri tjetër u ka hequr shqiptarëve sekëlldinë e emrit, që pas shumë vitesh në përkëmbje në për rrugët e Europës e shqiptojnë sot me kokën lartë në çdo gjuhë të Europës. Dhe pikërisht sot, kur bota është trazuar keq dhe paqja është vënë në një presion të paparë nga të katër anët, Shqipëria e çmuar ndërkombëtarisht prej disa vitesh ftohet nga personalisht presidenti i Shtetit Bashkuara për të bërë antar themelues i një organizmi të ri ndërkombëtar të krijuar prej tij me emrin Kuptim Plot Bordi i Paqes. Ky është një nder i veçantë. Dhe kjo është një tjetër mundësi për të dhënë kontribut për paqen. Jo se ne jemi të mëdhenj, apo se pa ne nuk zgjidhen dot konfliktet në zonat tjera të botës, po sepse na jepet mundësia të vazhdojmë të rritemi si shtet, duke zgjeruar dijen dhe forcuar vetdijen tonë si zëdhënës dhe si punëtor të paqes, si edhe të jemi botërisht si vend dhe si popull, për atë që duam të jemi në këtë botë, ku kur nuk je në tryezë, je në menu. Tani, më e mira do të kishte qenë që këtu sot për një herë të vetme të pushonte avazi të gjitha herëve, edhe pse kjo e sotmja është një herë e ndryshme nga shumë herë për këtë vend dhe për këtë kuvend. Po si duket, humbësit kronik nuk duan ta humbasin as këtë rast, për të bërë të vetmen gjë që dinë të bëjnë më mirë se kushdo tjetër në botë, të humbin përsëri rastin, duke vazhduar t'i bini shqiptarët se nuk vlejnë për asgjë tjetër përveç se për të përfaqësuar dhe mishëruar humbjen në të gjitha format dhe në të gjitha dimensionet e saj. Dhe është vërtet për të ardhur keq. Po të mendosh se sot në fakt ju kishit mundësinë të deklaronit fitore. Fitoren tuaj më domethënëse, sepse në fakt, si gjithmonë ju prap fituat. Ju fituat sepse për muaj me radhë thatë që Amerika do të më bënte mua gjyqin.
e ndëruar prej jush për t'ju kthyer ju në ato karrige ku nuk do ktheheni kurrë, po s'dolet nga poshtë karriges ku qëndrojnë hierënda të ndënjurat e stërgjyshit tuaj. Ju fituat sepse e paremëruat popullin që mua do më thërrisnin në Amerikë në datën 20 janar, po ky ishte lapsus, për të paraqitur në prokurorinë federale. Madje ju e vullosët fitoren kur festuat kërrimin me forcë të Maduros nga shtëpia e tij në Caracas dhe ju thatë shqiptarëve se ajo ishte vetëm një provë gjenerale e ushtrisë amerikane për rrëmbimin e Maduros nga ajo zyra në kryeministri që e keni fiksim 12 vjet dhe mblidheni si qindra Romeo dëshpëruar për një Juliet të vetme. Tani, ju mund të mendoni se unë po talem. Mund të talem këta me ju. Unë me ju nuk talem. Unë s'talem kur me fitoret tuaja. Dhe sot, ju do votoni të vërtetën e madhe që unë nuk do ta detyroj ushtrinë amerikane t'i bashkohet protestës suaj nga taraca e kryeministrisë se do dorëzohen vetë. Paqësisht në duart e autoriteteve ligjzbatuese amerikane që do vinë në aeroport në Washington, do më marrin me eskort, do më çojnë në Shtëpinë e Bardhë për të ulur si antar i Bordit të Paqes. Pra, ka vetëm një nuancë në dështimin tuaj. Ju prisnit fitonit me helikopteret e ushtrisë amerikane dhe nuk e prisnit që unë do dorëzohesha vetë. Vetëm kaq, po kjo është fitore e juaj. Ju arritët këtë, fituat dhe këtë herë, dhe faljush që mbushët dynjan, duke thënë se unë nuk isha, fillim thatë nuk ka ftesë, se unë jam mësuar me ju, ja jap pak nga pak. Edhe se pastaj mbyteni dhe larg qoftë të mbyteni ju. Nuk ka ftesë. Doli ftesa. Jo, po këtë ftesën e ka gjithë bota. Tani më thoni nuk jetë bordi. Okej. Po ngatruat pak se nuk e keni idenë se si strukturohen grupet ndërkombëtare. Grupet e strukturuara ndërkombëtare kanë një organigram që ju nuk e kuptoni. Po, s'ka problem, rëndësi ka që do ngrini kartonin me votën tuaj, do miratoni Bordin e Paqes dhe mua si përfaqësues i Bordit të Paqes në Shtëpinë e Bardhë. Sot do ngrini kartonin. Do fitojmë apo jo? Po. E fituat për zotin, bravo. Po ju fituat edhe për një arsye tjetër. Ju denoncuat aferën $1 miliard, që unë në fakt ja premtova sekserëve të bordit, po denoncimi juaj më detyroi të tërhiqem nga ajo pagesë dhe detyruat presidentin Trump të më pranoj pa pagesë. Dhe gjithë do, mos e ulni vigjilencën, që t'jeni brenda çojini në SPAK Bordin e Paqes për pranimin tim aty. Se SPAK-u tani është bërë si një sportel, ka qenë një sportel mbrapa kryeministrisë, kur ne bënim stërvitje basketbol te fusha e zezë, ishte një sportel ku shkruhej letra nga populli. Kështu është bërë SPAK-u. Çoheni edhe këtë letër dhe me që e quat një herë, se këta e dini kanë quar Tony Blair në SPAK. Dhe nuk do një gjë. Tani çoheni prap Tony Blairin, se kush e di del në një provë si ato që mbajnë në gjyq, në burg pa gjyq Larierin, për cilin deri tani janë shkruar 3 volume të një romani policor, po provë për korrupsion, për kryebashkiarin e Tiranës, snuk. Prandaj, juve as mos e vrisi më në fare. Punë e marrë shumë se Tony Blair s'ka marrë kur 100 darkë nga shteti shqiptar.
punë e madhe shumë se pa Tony Blairin nuk do kishte ndodhur bombardimi i Beogradit dhe futja e NATO-s në Kosovë, që ju e doni aq shumë atë Kosovë, dhe prandaj nuk ndalua së quaj naftë e Slobodani dhe nuk lat gur pa luajtur sabotonit Rambujen dhe nuk lat fjalë të poshtër pa thënë për UÇK. Nga dashuria për Kosovën e kishit. Qojnë në spak, se tani që ushtria amerikane e anulloi hyrjen me helikopter në kryeministri, Spaku është stacioni i fundit i rrugës së shpresës suaj për pushtet. Ju fituat, unë nervos, unë kam pasionin e atij që shef se si të gjitha kurthet në pyll janë plot, hap, po për ato kurthe duhet durim. Prandaj, mos sa më shumë më thoni Ramaduro, aq më shumë unë e dëgjoj Ramaduro se këtë punë keme këta. Kështu që hiqeni Ramaduron se më shtoni durimin. Më shtoni durimin. Mua më ka rada kaq herë më ka rada, sa dhe ata 5.000 veta që ju vinin, janë bërë tani si lekte vjetra. Por ju fituat e për arsye tjetër. Ndalët pushtimin e Shqipërisë nga palestinezët. Se denoncuat një komplot në kurrizë popullit shqiptar, që bashkë me 1 miliard që do merja unë nga taksat për të shkuar atje, se ju kujtoni se Amerika blihet, si që doni ta bleni ju me ato miliona tuaja që ja u japin patriotët. Janë ca patriot atje që shesin hamburger dhe paguajnë që juve të shplani atë që nuk shplahet dot. Faljush, palestinezët nuk do vinë. Nuk do vinë nga Gaza në Shqipëri, po ju duhet ta çonin spak projektin e kampusit Universitetit Durrësit, se e di si than apo jo. Po bëhet kampusi Universitetit Durrësit për të cilët palestinezët. Një kokë e madhe nga radhët tuaja tha 2 milion palestinez do vendoseshin te kampusi i Universitetit Aleksandër Mojsiu. Se luli iku, po 7 mbeti. Aritmetika, edhe kur bëni llogaritë e eksporteve, ajo është. Tani çojeni spakut dhe kërkojeni me një urgjent atyre që paguajnë në Amerikë. Ora i Latifi, si është Latifi më? Latif magjistarin, ku e keni aman? Mos e lëshoni atë se ai ja u merr humbjen fitimtare dhe me magjia u bën më të thellë. Dhe thuajini Latifit direkt gjithë të denoncimet t'ja çohet i kongresmenit. Se e kanë në xhep atë kongresmenin që i merr nga ju dhe deli lexon atje që Kongresi Amerikan do merri me akshin. Çojeni Latifit ashti edhe thuajini të dali ta këndojë e kongresmeni dhe pastaj ta merrni ju këtu dhe thoni Kongresi Amerikan. Ai kongresmeni dhe Kongresi Amerikan kanë po aq lidhje sa që kishin amendamentet e Nard Nokës me projekt ligjit e Partisë Socialiste. E kuptoni ju? Tani ka dhe gjë tjetër. Mos e lini pas dorat punën non gratis për mua. Në asnjë mënyrë se siç ju kanë dalë të tëra fjalët, do ju dali dhe fjala për non gratën. Por e tha sot dikush, Edi Rama po mbledh parlamentin se ka ngërç. Ngërçi në fakt është se për parlamentin e Shqipërisë ka vetëm një kuotë për non gratë. Dhe ajo është e zënë. Dhe është e zënë me merit. Ai që e ka marrë non gratën e ka merituar në mënyrën më bitse. Dhe kishte drejt Sara ku tha, kur të vjezor ty tha që të më vizor mu. Po ju do i dali fjala që non grata do hiqet në mars të 2025-s. Dhe pavarësisht se është 2026-ta, juve vazhdoni fort se në mars 2025 do ta hiqni.
Puna është që dy fjalët janë mbivendosur. Keni mbivendos fjalët, keni thënë do hiqet dhe do vihet. Ajo po su hoq nuk vihet, se është një kuotë. Dhe vallai, ai që e ka marrë atë kuotë, ai është i paarritshëm në të gjitha poshtërsitë, ligësitë, pabesit që i ka bërë popullit shqiptar dhe fikat mbas shpine që i ka ngulur të gjitha aleancat e strategjike të Shqipërisë, kështu që zor shumë se lëviz ajo kuotë. Tani në mbyllje dua t'ju informoj se të hënën e marshme do të kemi tjetër ndërtje të jashtëzakonshëm, do i drejtohem Knesetit, Parlamentit Izraelit, si kryeministri i Shqipërisë, po pa lejen e këtyre, kuptohet, në të njëjtin format që ju rezervua para disa kohësh Presidenti i Shtetit Bashkuara, si dhe një numri tejet kufizuar udhëheqësish të huaj në historinë e atij parlamenti, emrat e cilëve mund gjenden lehtësisht, por jap një përmas krejt posaçme privilegjit që më është bërë mua dhe kësaj shumice qeverisëse që mbështetet nga shumica dërmuese e shqiptarëve, por edhe vetë Shqipërisë, për të folur në atë kuvend. Por duke qenë se në këtë rast lista është vërtet e shkurtër dhe kundërshtarët e bordit sapo e përfunduan numërimin me shumë pasion të ftuarve në bord, jo janë gjithë vendet, jo s'është ky, është ai, a thua se numrat flasin në gjë të madhe për një vend si yni, duke u përpjekur të thonë shqiptarëve se prania në bordin e paqes ishte diçka mekanike, automatike, pa asnjë lidhje me vlerat, me rolin, me reputacionin ndërkombëtar të Shqipërisë, se me mua s'bëhet fjalë, dua të nënvizoj se për Shqipërinë, për mua dhe për ne, konsiderohet nder çdo ftesë që nuk u bëhet të gjitha shtetet të botës. Sepse ne nuk jemi as kërthiza e botës, as në një vend me një fuqi spikatur ekonomike ose ushtarake, po jemi një vend tejet i vogël që u vetë zhduk nga harta e Europës për 50 vjet, duke mbyllur derën me çelës nga brenda, pastaj kur hapi derën e lidhjes me botën, u keqtrajtua nga brenda dhe nga jashtë për vite të tëra, duke dregur zvarr sa në rënoja piramidash, e sa në për groba borxhesh, sa në për duart e atyre që e keq qeverisën, e sa në për pasqyra ndërkombëtare të atyre që u hidhin në kurriz Shqipërisë dhe shqiptarëve plot gurt pa merituar, një vend që askush përveç meje dhe një grushti njerëzish që besuan kur gjithë Partia Socialiste thoshte ky është një çmendur, mos i shkoni nga mbrapa, as nuk e ka imagjinuar dot se do të ngjitej këtu ku është ngjitur sot, me punën, vendosmërinë dhe përkushtimin e jashtëzakonshëm të një dekade që ka përmbysur historinë e mbrapsht të Shqipërisë. Doni ju apo doni ju? Dhe ju na duheni këtu, sepse ju jeni këtu për të kujtuar shqiptarëve atë ishullin e turpit, ndërsa ne jemi këtu për të ngjirur shqiptarët në atë majën e shumë të rruar të Shqipërisë 2030. Dhe atyre që na besojnë, po dhe atyre që hezitojnë na besojnë, unë i them vetëm kaq, keni besim dhe jeni të bindur se ne do të ngjitemi për aty ku jemi nisur, duke u rritur ekonomikisht, duke u forcuar shtetërisht dhe duke u vlerësuar ende më shumë akoma ndërkombëtarisht. Dhe mos e harroni kurrë, sa më shumë lejnë qend, aq më përpara ka shkuar karvani dhe aq më e madhe është bërë distanca mes karvanit dhe qendve. Faleminderit, zoti Rama. Fjalën e ka zoti Gazmend Bardhi. Gazmend Bardhi.